Di, po shëndetë mirë mbroma. Se gjenë. A e ki ma të qartë cëndrimin e kërëj uh, pas kësoj interviste? Po, shia që pozicioni e Zotit Kurti nuk është as pak i letë. Mm -hmm. Dijet, uh, bëtërështë ashtë me kemi diskutuar se Zajednica nuk fillon me qeverinë e ti, nësë me po e quaj Zajednicë. Kjo është edhe vakubulari që është uh, përdurë në të kaluarën. Pra, uh, me të vërtet, Zotit Kurti duhet mirët me një qashtit të ndërlikuar, por edhe me implikimet që i ka siel kjo situatë respektivisht ato që ka prodhon me pas dialogu. Por, për hirtë vërtetës, duhet të thënë se gjitha këto i ka ditur edhe në atë kohë kur nuk ishte kryeministër, kur ishte opozitarë. Pra, në këtë rast, nuk duhet të harrojmë se një politikani të akon është e kosi përshkrymë të vendit punës që mi arsujetu dhe primet edhe vendimet e ti, mm -hmm. një si kur është punë e jona që t'i analizojmë këto proceset në për cilat kalujmë si shëqëri, si pas asoj, sa so konsiderojnë se janë të dëmshme ose të dobishme për Kosovën. Tash, me sa e kuptova unë e intervjiste, nëse ka interpretimet e tjera, do i debatojmë këtu, nuk bëdhët fjallë më a ka s'ka zajednis. Bëdhët fjallë se cila është më pak e cila më shumë e dëmshme për Kosovën. Pra është kjo një tem tjetër që sigurisht këtu debatin do ta koncentrojnë edhe ekspertët e fushës, po mbi të gjitha do ta dominojnë partitë politike në vend. Dhe e, kjo ky debati se është më mirë zaednica atëherë me Thaçit dhe Mustafës apo kjo e tanishmja që ende nuk është publikuar ëh shkaku i atij konfidencialitetit që zoti mm -hmm. Kurti e ka përmend. Kjo, kjo do jetë një debat i pa fund, që... Por u po është dilema, nuk, a ka, a s'ko? Dhe nuk ka dilema që cila do zajednicë është fatkeci për Kosovën, në bindjen time. Kur po thot, kërë ministri që është pakrazimisht draft statut ma i mirë, kësë sa ato që kemi pasur në të kaluarën, thot se pse kornizën ku veprën, që është funksionën, zajednica një draft të shtërshu në media, ma shumë se një draft të shtërshu në media, a, a mundet që vetëm në sojët aty në si që unë definimet për gjithshme në në një, një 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 draft tjetë pak rrasim ishtë maj mirë se tjetër? Po shikoni këto draftet, ka pas disa drafte, katër drafte kanë qenë kështu të një farëformë të të folër të që e kështu, se si kemi parë gjitha to, mm -hmm. Po, të drafte janë të për mua shumë profesionale, dhe me thonë, dhe këtë drafte kumulativ që i quët, dhe me thonë, shumë profesional, sepse e kanë shkruar disa shkolla juridike, ajo franceze, gjermane, edhe amerikane, edhe shqiptare. Kështu që në aspektin të shkruarit, po është drafti më i mirë, se draft për para s'kemi pasë, është Shop. statuti i parë, është i mirë i keqë në këtë citatë, por është shumë i shkruar mirë. Tash nëse shikojmë, a është i mirë asociacioni, apo në kështë i mirë, me folë si shqiptarë, për më është i keqë, dhe më thonë është një keqë e domës dëshme. Kështu që drafti kjo që është, kjo është drafti, nuk ka drafti tjetër, kjo i fundit që ishte, nuk Ame. ka tjetër, unë me pasë, dhe një